muhabbet mar. Çash, e sokto. Çash. Çash mar. Tu je to. Çash ale muhabbet. Kjo video ku mësuesja adhunon një nxënës është regjistruar ditën e njëjtë më 22 janar të këtij viti, gjatë orës së matematikës në klasën e 7 të shkollës 9-vjeçare Prek Gjoni në Bajs të Malësisë së Madhe. Konfirmimi vjen nga Ministri i Arsimit dhe Sportit si reagim për ngjarjen që ka shokuar jo vetëm nxënësit e prindrit, por edhe të gjithë opinionin publik në vend. Po ashtu konfirmohet se mësuesja që shfaqet në filmimin duke dhunuar nxënësin me inicialet EC është Suela Pirani, për të cilën thonë se është mësuese e lëndës së matematikës prej 13 vitesh. Përmes një njoftimi zyrtar të shkruar në emër të vetë ministres Linita Nikolla, Ministria e Arsimit dhe Sportit thotë se reagimi për rastin ka qenë menjëhershëm, pa hezitim dhe pa asnjë mëdyshje, dhe përgjigjja e parë pas verifikimit ka qenë pezullimi menjëhershëm nga detyra i mësueses. Po ashtu, Ministria e Arsimit dhe Sportit thotë se kanë qenë autoritetet lokale të arsimit që kanë bërë kallëzim pranë organeve prokatëse, të cilat më pas e kanë vënë mësuese në ndjekje penale për këtë ngjarje. Ndërsa duke marrë ngjarjen si shembull, Ministri i Arsimit Lindita Nikolla fton të gjithë nxënësit, mësuesit, prindrit dhe çdo qytetar në vend të mos hezitojnë të denoncojnë çdo lloj akti dhune, i cili cënon të drejtat themelore dhe të shtrenjta të fëmijëve, si dhe dëmton rënd imazhin e shkollës.